Sot nisë festivali më i madhë kushtuar muzikës Eurovision 2024, e këtë vitë Shqipëri do të prezentoj zëri bukur e tjeti veçant i këngëtarës Besa Kogdiman. Ne kemi knajtësin që nga Suedia, ta kemi një linë të drejt për drejt këngëtarë në cila do të performojo sonte, por në natën e dytë. Përshëndetje Besa! Përshëndetje të dashur, si jeni? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Si po e kaloni këtë kohë? Besoj me pak më shumë emocione, sepse me qenë se po fillon edhe edicioni më i ri i festivalit të muzikës. Pa tjetër, me shumë emocione, me provat përditshme. Unë tani jam duke u bërë gati, sepse sonte jam eftuar të këndoj në klubin e Eurovisionit në Eurovillage. Dhe pastaj do të sigurisht edhe unë do të shoh natën e parë. Disa nga artistët pjesëmarrës e delegacionet e tyre i kemi këtu në hotel, kështu që kemi miqësuar me shumë prej tyre dhe i përjetojmë dhe ne një soi emocionet e tyre të sotshme të natës së parë dhe gjithashtu duke u përgatitur për natën ku performojmë ne në 9 maj. A jeni përgatitur në mënyrë që ju të shkëlqeni të enjtën mbrëmje? Ne jemi përgatitur jashtë mase, kemi bërë një punë shumë të madhe. Me gjitha të, emocionet janë shumë të forta, sepse sigurisht për ne pjesëmarrja në skenat të tila nuk është diçka që është e përditshme. Kështu që natyrisht edhe përgjegjësia është shumë e madhe dhe duaj që të bëjmë më të mirën time, që të mos zhgënjej askënd dhe gjithë jenë të lumtur e gëzuar me punën që kanë bërë dhe gjithashtu të nderoj dhe bashkëkombësit e mi dhe patjetër të argëtoj dhe audiencën dhe të mundësoj apo të ndihmoj që Shqipëria të votohet maksimalisht pasi si vjet është një vit shumë i vështirë dhe ne jemi në një gjysmëfinale me këngë shumë të mira, me shtete të fuqishme, me lobe të rëndësishme, me buxhete të mëdha, kështu që jemi përpjekur maksimalisht që Shqipërisë në performancën e saj të mos i mungojë asgjë në raport edhe me shtetet e mëdha që marrin pjesë në këtë kompeticion. Besa, kënga fillimisht ka qenë në gjuhën shqipe, më pas është ndryshuar në gjuhën angleze. Pse keni vendosur që ta bëni këtë gjë? Që ajo të kuptohet ndoshta më mirë, të ndihet edhe nga audienca e gjerë? Po, në fakt ke shumë të drejtë. Kjo ka qenë një nga arsyet kryesore pse dëshira ime ka qenë që kënga të vinte edhe në tingull, të vinte më internacionale, më fresh, më fjala e fundit e muzikës botërore. Por edhe në gjuhë, në një gjuhë që mund të kuptohet lehtësisht dhe nga audienca ndërkombëtare, dhe që këtë vit Shqipëria të kishte një prezantim disi pak më të ndryshëm nga që jemi mësuar ta shohim përgjithsisht. Pjesëmarrja në festivalet të tilla realisht kërkon kosto, Besa. A keni pas mjaftueshëm buxhet në mënyrë që performanca juaj të dalë sa më mirë? Buxheti i Shqipërisë për Eurovisionin personalisht unë mendoj se është i pamjaftueshëm edhe në rastin ton konkret, pavarësisht ndihmës dhe seriozitetit të radio-televizionit publik shqiptar, nuk është as në dorën e tyre për saktimin e buxhetit dhe mendoj se kjo duhet rishikuar nga instancat përgjegjëse dhe më lart në kuptimin e një politike dhe një strategjie kombëtare, nëse kjo është diçka që pjesëmarrja në Eurovision është diçka si që trajtojnë shumë shtetet të tjera, si një element të rëndësishëm marketingu dhe PR-i, dhe mendoj se kjo gjë do duhet bëhet edhe me buxhetin e akorduar dhe vëmendjen nga shteti shqiptar. Në rastin tim dhe të skuadrës time, ne gjithashtu shumë koste i kemi mbuluar në mënyrë, i kemi mbuluar privatisht apo edhe me sponsor për cilat gjej rastin dhe i falenderoj, siç falenderoj GFI Albania që ka dhënë një ndihmë shumë të madhe për prezantimin e Shqipërisë si vjet. Dhe mendoj se kjo gjë do duhet menduar shumë mirë në të ardhmen, pasi është një rrugtim i gjatë, shumë i mundimshëm dhe bëhet shumë herë më i mundimshëm nëse brenda më pak se sa 3 muajve do duhet që gjithçka të përgatitet në një kualitet shumë të madh me mungesë stafi dhe buxhete shumë të kufizuara. Kështu që në mënyrë që këto pesha mos të bien mbi artistët në vitet e ardhshme, mendoj se do duhet ripar nga shteti ynë. Sigurisht që ne jemi shtet i vogël dhe nuk është të pretendoj që ne të kemi buxhetet e shteteve të mëdha pjesëmarrëse në këtë eveniment,
por mendoj se për shtete si tonat që Eurovisionin e marrin seriozisht dhe që për ne përbën një, unë besoj që përbën një element shumë të mirë marketingu si vend edhe turistik që jemi dhe si vend që edhe në kuptimin muzikor në të gjithë vitet e fundit artiste me origjinë shqiptare të shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Shqipërisë, siç janë Dua Lipa, Rita Ora, Bebe Rexha, Ava Max, Gashi e të tjerë, do të thotë që potenciali është shumë i madh dhe këta kanë bërë një marketing të jashtëzakonshëm për shqiptarinë dhe mendoj se ky mund të jetë një element që duhet marrë parasysh dhe duhet ripar në këtë sens për të bërë një rrugtim më të rehatshëm dhe që të mbaj përpjekjet e një artisti të përqendruara në të vërtet në punën e tij që duhet të jetë vetëm të performoj dhe jo të bëj punë të tilla që janë kaq themelore në lidhje me prezantimin e Shqipërisë në Eurovision. Por e rëndësishme është se kënga po pëlqejet shumë, bazuar edhe në koncertet e fundit që ju keni bërë gjatë këtyre ditëve, kam parë edhe komente shumë pozitive, besoj ju kanë bërë që të ndiheshit mirë, apo jo? Më kanë bërë të ndihem shumë mirë, sepse që kënga e Shqipërisë në anglisht të vijë e atillë që në shumicën e koncerteve që ne kemi qenë si në Barcelonë, si në Amsterdam, si në Stockholm, si në Kopenhagen, pardje audienca ndërkombëtare të këndoj të di gjithë tekstin, ta këndoj së bashku me mua, kjo ka qenë një gjë jashtëzakonshme sepse Shqipëria përgjithsisht ka patur prezantime më shumë të fokusuara në gjuhën shqipe, gjë për cilën gjë që është shumë e bukur gjithashtu, por mendoj se është e nevojshme edhe ky lloj marketingu për Shqipërinë dhe ky lloj faktorizimi i Shqipërisë edhe në Eurosong. Organizatorët e këtij eventi kanë realizuar dhe një sondazh Besa ku Shqipëria është rënditur në mesin e 10 këngëve dhe kjo besoj këngëve më të pëlqyera dhe kjo besoj se është një shenjë që ne do e prekim finalen apo jo. Gjasat janë shumë të mëdha. Po mendojmë në mënyrë pozitive. Shpresoj shumë, ne kemi bërë gjithçka dhe do bëjmë gjithçka në dorën tonë që të bëjmë një performim sa më të mirë. Nuk mund do të shprehem për finalen, po, pasi që nuk është në dorën time, ashtu, dhe nuk është në dorën tonë, si vjet, si kundër e thash, në fakt është një nga vitet më të fuqishme të Eurovisionit, dhe Shqipëria nuk është një vend me lobe të fuqishme në këtë aspekt. Është publiku ai që voton, dhe në këtë sens, shpresoj dhe besoj, unë mendoj se objektivisht, edhe referuar edhe shumë vlerësimeve të blogjeve të huaja, objektivisht kënga e Shqipërisë e meriton finalen dhe objektivisht mendoj se renditet në 10 këngë më të mira të këtij eventi. Nëse ne vërtet do të dalim apo jo në finale, do të varet pak edhe nga mobilizimi i shqiptarëve kudo ata ndodhen në Europë dhe se sa do të jenë të prirur edhe të huajt që e pëlqejnë këtë këngë që të votojnë për ta. Kështu që në këtë sens, i ftoj të gjithë shqiptarët kudo ata ndodhen, që të votojnë numrin 2 në datë 9 maj. Me qenë se po flasim për mobilizimin, e ke vërejt ndoshta mbështetjen që po të tregojnë shqiptarët, apo ndoshta duhet që të bëhet më shumë, sepse është kjo është vetë një formë që Shqipëria mund të ecë tutje, sidomos në ngjarje të tilla. Është vetëm një form dhe mbështetjen më së shumti e kam gjerë këto ditët e fundit, pasi ndoshta ne jemi pak apatik në kuptimin masiv ndaj Eurovisionit, edhe ndoshta kur vjen ky moment i fundit, njerëzit janë mobilizuar dhe gjej rastin të falenderoj të gjithë për mbështetjen e tyre, artist, gazetar si ju që bëni emisione të tilla dhe jepni vëmendjen e duhur këtij eventi, sepse ne kemi nevojë ne lartësohemi në kuptimin internacional kur emri i vendit ton lartësohet. Kështu që në këtë sens arritja ime atje është një arritje për Shqipërinë, është një arritje për gjithë shqiptarët kudo ata ndodhen. Kështu që shpresoj maksimalisht të arrijmë rezultate maksimale.
Urojmë, e shpresojmë edhe ne shumë Besa. Pra, e vetë një gjë që na mbetet të gjithë ne është që të votojmë numrin 02 në momenti kur ti përfundon performancën tënde të enten. Duke filluar nesër nga ora 12 e natës, mund të fillojnë të votojnë për... A, dhe mund blani? Po, 02. Dhe votoni, votoni, votoni të gjithë ju shqiptarë ku do që jeni në mënyrë që Shqipërinë në këtë formë të shohim edhe në finale dhe të kënaqem me zërin e bukur të Besës. Besa, të falenderoj shumë. Faleminderit e dashur, edhe diçka desha të shtoja që ne jemi një komb i ndarë në dy shtete dhe që nga momenti i parë që nga fituar në festivalin e fundvitit e kam thënë dhe do e them kudo pavarësisht se ka patur edhe reagime nga shtetin kufi me Kosovën. Por e kam thënë kudo që në këtë eveniment unë ndjem siç ndjem përfaqësuese të gjithë shqiptarëve në kuptimin direkt ndjem si përfaqësuese e Shqipërisë dhe Kosovës, dhe deri në momentin që Kosova është gjithashtu, dhe unë do të bëja gjithçka në dorën time që Kosova gjithashtu të kishte përfaqësinë e saj, deri në atë moment do të kishim dy përfaqësi shqiptare, deri në atë moment e shpresoj shumë që gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës, dhe sidomos shqiptarët e Kosovës që janë akoma dhe më të mobilizuar në përgjithësi për kauzën shqiptare, të më mbështesin. Dhe natyrisht se besoj shumë se do e bëjmë Besa. E di që ke angazhime shumë sot, ke edhe një koncert të përmende edhe në hapje të bisedës. Ne të urojmë shumë suksese dhe urojmë të të shohim në finale. Votoni të gjithë shqiptarë ku do të qenë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes shumë, faleminderit. Kënaqësi që realizuam këtë bisedë bashkë Besa. Gjithë të mira, mirupafshim. Mirupafshim.